partitë më të mëdha shqiptare parlamentare në Kuvend të Kosovës, atëherë lëvizja vendosje procedoi të paktën formalisht duke i mbledhur në shkrimet për një kandidaturë dhe për cilën e paraqiti si pasaj si propozim të tyre, si kandidat që mund të zgjedhet për president të Kosovës. Normalisht aktualisht nuk duket që ka gjasa që të ketë votim të suksesshëm për këtë kandidaturë, për faktin se, si që tha dhe profa, nuk është që ka marrëveshje ose ndonjë vullnet politik të partive të tjera parlamentare që të votojnë kandidaturat që ta zëmnian shumë propozohen nga ana e zotit Kurtit, prandaj unë po pres që edhe nesër mbase në rast se opozita ose këto partitë e tjera të parlamentare nuk japin ndonjë kandidaturë, ndoshta formalisht ai do ta fillojë procesin e zgjedhjes presidentit duke dhënë edhe një emër tjetër. Pse nuk e bëri këtë vetëvendosje pra në fillim, me që opozita nuk që e interesuar, do të mund ta bënte pra vendosje ta propozojë edhe kandidat. Edhe sepse afati s'ka dhënë nesër dhe besoj që ju jep edhe një mundësi ose ju lejon edhe një mundësi partive të tjera ose kandidatëve të tjerë ose edhe deputetëve të tjerë që t'i mbledhin në shkrimet dhe të propozojnë një kandidaturë. Në rast se besoj që deri mbrëmjes do të ketë asnjë propozim nga radhët e partive të tjera parlamentare, unë pres që të paktën formalisht të respektohet dispozita e 186 kushtetuese që të paktën filloj procesi i zgjedhjes së presidentit duke pasur 2 kundërkandidat, qoftë edhe formalisht në kuptimin siç e kanë bërë dy ministritë në viteve të tjera. Gjithmonë në Kosovë. Në gjitha zgjedhjet kur është zgjedh presidenti i vendit, pothuajse në gjithë herë kandidatura e dytë që është propozuar ka qenë vetëm kështu fiktive ose formale sa për ta përmbushur kriterin kushtetues për zgjedhjen e presidentit. Mirëpo nesër ne mund ta kemi këtë fakt, mund të vendosja sepse sot nuk e përjashtoj mundësinë zonja Nagovsi në konferencë që tha që në fund të fundit, nëse do të kemi asnjë propozim nga radhët e grupeve tjera parlamentare, ata dhe mund të shkojnë edhe me një kandidat tjetër sepse i kanë në shkrimet dhe pastaj në seancë të hapet të themi ashtu seanca dhe kur shihet që nuk ka quorum që të filloj procesi i votimit spaku të 80 deputetëve në sallë, ajo seancë mund të ndërpritet dhe pastaj është çështje e afateve kushtetuese. Po, dhe pikërisht të çështja e afateve kushtetuese e infrastrukturës ligjore. Zoti Bogashko, nesër me patjetër duhet të mbahet seanca apo jo? Po, është kërkesë e 186 kushtetutës. Nuk e di sa do të zbatohet, por është kërkesë që madje të përfundohet procesi i zgjedhjes së presidentit, sepse aty thuhet që duhet të përfundohet jo më vonë se 30 ditë. Dhe po të paktën gjasa që të përfundohet me proces të votimit mbase nuk do të ketë, për shkak se s'ka më pas, unë pres që s'ka më pas quorum. S'ka më pas të deputet në sallë që kanë me qëndruar dhe kanë me votu. Paktën këto janë qëndrimet aktuale të subjekteve politike të tjera parlamentare. Jo, po flas në bazë të realitetit dhe qëndrimit dhe gjendjes faktike që është politikisht në parlament. Por formalisht unë besoj që mund të ketë fillim të procesit, kuptimin formal. Çfarë nuk kupton kjo? Që nuk kupton që të rrjedh afati 60 ditor pastaj i shpërndarjes së Kuvendit dhe i dërgimit të vendit në zgjedhje të por kur mund të filloj kjo rrjedhje e afatit 60 ditor? Kushtetuta e thotë në 182 që nëse Kuvendi i Kosovës brenda 60 ditësh nga dita e fillimit të procedurës. Nëse nesër paraqiten 2 kundërkandidat, nesër fillon procedura e zgjedhjes së presidentit. Dhe nga ajo ditë llogaritet afati 60 ditor kur ka afat, kur kanë afat këta deputet. Ende pa nisur procesi i votimit? Po. Ende pa nisur procesi i votimit, sepse duhet ta sqarojmë, procesi i votimit fillon kur kemi, e thot gjykata kushtetuese, e ka thonë në rastin Pacolli, në rastin e zgjedhjes së ish presidentit Pacolli, atje e thot që procesi formalisht konsiderohet i nisur kur kemi spaku 2 kundërkandidat. Pastaj gjatë seancës, kur fillon seanca, konstatohet quorumi. Nëse ka 80 deputet, vazhdohet me votimin. Po nëse s'ka 80 deputet, ndërprehet seanca. Dhe pastaj procesi ka fillu. Pra, sipas 182, nga nesër mund të llogaritet 60 ditë që i zgjedhjes së presidentit. Dhe pastaj ky proces mund të zgjatet afati, kështu potencialisht deri me 5 maj, sepse aty të përmbushet afati 60 ditor. Hipotetikisht po them, se si kam kalkuluar me ditë. E qartë, po se varet sa ka muaj, do thotë sa ditë ka muaj, por parafesisht deri me 5 maj, nëse edhe në atë ditë nuk ka fare president të zgjedhur, pra nuk ka proces votimit në asnjë rund të zgjedhjes së presidentit, atëherë në ditën e nesërme Kuvendi është i shpërndar. Dhe shkojmë në zgjedhje të reja që duhet mbahen jo më mos se 45 ditë nga ajo datë. A është kë synim i vendosjes zoti Smajlaj apo jo? Mund të jetë edhe skenari që ta kenë vetëm një kandidat.
Duke thënë Mund të shkohet edhe kështu. Duke thënë që ne si parti e propozojmë kandidatin, parti tjera nuk patën vullnet që ta propozojnë kandidatin, po tani këto është pak jo shumë e qartë në bazë kushtetutës. Por a konsumohet A do të filloj me një kandidat, a mund të filloj seanca apo nuk filloj? Kushtetueshmërisht nuk fillon. Dhe pastaj kjo mund të hap mundësive të vendosë që nështë atë të drejtohet gjykatës kushtetuese, se çka të bëj, sepse kemi vetëm një kandidat, pastaj gjykata kushtetuese mund të marrë kohë derisa del me një akt gjykim. 60 ditë i ka. Se mundësi që një farë mënyrë ta